Një shtetase ruse dhe një ukrainase janë arrestuar në Tiranë pasi akuzohet se shfrytëzonin vajzat të huaja për prostitucion. Arrestimi i tyre dhe procedimi 11 vajzave të tjera u bën në kuadër të operacionit policor Escort. Mësohet se të arrestuarat janë Ana Tkachenko dhe Elena Maslova. Dy tutore që shfrytëzonin vajzat për prostitucion i reklamonin ato në faqen Escorta Tirana dhe më pas shumat e parave të përfituara nga kjo veprimtari e paligjshme i ndanin me poseduesit e kësaj faqe. Këta të fundit janë ende të pa identifikuar nga policia. Të dyshuarat janë kapur në flagrancë në rrugën Naim Prashri në kryeqytet duke marrë shumë aparash nga shtetas të huaj, të cilët dyshohet se i shfrytëzonin për prostitucion. Materialet i kanë kaluar prokurorisë për hetime të mëtejshme, ndërsa policia po punon për identifikimin edhe personave të tjerë të përfshirë në këtë rrjet.